ka kaluar në sulm vetëm pak orë pasi u bë publik dënimi i tij rënd 4 vjeçar. Erkan Qerimaj do të shkojë në Këshillin e Arbitrazhit Sportiv në Lozanë të Zvicrës për të kërkuar të drejtën e tij. Nga sulmi i tij nuk ka mbetur pa oprekur as Federata Shqiptare e Peshngritjes. Për mendimin tim është një vendim i pa drejtë dhe unë do ta çoj çështjen në gjykatën e arbitrazhit ndal sportiv në Lozanë të Zvicrës, ku do kërkoj uljen e dënimit dhe mundësinë e përfaqësimit në lojërat olimpike. Antidopingu shqiptar bashkë me federatën dhe gjitha duhet të informojnë gjithë sportistat dhe gjithë trajnerët, domethënë, që të kenë listën e substancave të ndaluara. Në krah të sportistit të tij ka qenë trajneri Zef Kovaçi. Erkandi do ta vazhdoj këtë vitin, Erkandi do ta shifti prap kampion Evropë, jam i sigurt për këtë. Shumë shpejt. Po shkon në olimpiadë, nuk po jap fjalën për olimpiadën. I kena marrë këtë gjë pikisht nga mos dia absolute që në lëndët nutrientat mund gjinet kjo substancë, e cila ka hyrë qysh në fillim, qysh në fund të vitit 2010, don gati po bën një vit e gjysmë 2 vjet. Edhe në Shqipëri ishin pa drita. Ndërkaq sekretari i përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Peshngritjes Ilir Kraja është mbrojtur duke e kaluar fajin Qerimajt dhe Kovaçit. Federata do njëhet përgjegjës për substancat që jep nga federata. Ata janë të kontrollume nga mjeku. Kur është thënë mos informim 41 herë kontrollon me doping. Kjo është pa kujdesi, pa punë mos informimi. Është djalë i Zotit, djalë me inteligjencë, profesor me përvojë, nuk ka punë në hanë mas informimit. Le të shpresojmë që Qerimaj të arrijë të fitojë këtë betejë të vështirë, ndërsa vetë komuniteti peshngritjes duhet të bëjë një analizë të thellë për të kërkuar më shumë mbështetje nga federata në mënyrë që të mos ketë probleme të tilla në të ardhmen.